Gjatë diskutimit të bugjetit në Komisionin e Ligjeve për ILDKPKI dhe Autoritetin e Dosjeve, nuk munguan debatet ku kreu i grupit të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi u përplas me numrin 1 të Autoritetit e Dosjeve, Gentiana Sula. Gazmend Bardhi hodhi dyshime për përdorim politik të autoritetit për të drejtën e informimit mbi dokumentet e ish-sigurimit, ku përmendi debatin mbi dosjen IM, për çka kreu i grupit të PD theksoi se ky institucion është vetë ofruar për tu keq përdorur politikisht. U mor propaganda e qeverisë një 2 muaj dhe ajo çështje u harrua. A mund ta dim ç'a ndodh me atë çështje? Ju që e vut në lëvizje përmes një emaili anonim ku diun çasa ju atëherë s'ja kam iden shumë. Ç'a u bë me atë çështje? Se mbajtët mbërthyer në vend që të bëni punën tuaj, futët opinionin publik, një diskutim politik, një 3 muaj a 6 muaj, qartazit keq përdorur si autoritet, dhe pastaj e lat atë çështje në harres. A mund të na thoni çka keni bërë 2 vite pasi tronditët lindin tani kollën, sepse kjo vë në pikë pyetje pavarësinë tuaj nga politika apo faktin që ju jeni lehtësisht të keq përdorur për propagandë dite. Sula mohoi përdorimin politik në atë çështje, teksa shtoi se nuk ka patur asnjë kërkesë për verifikim. Neve në një kërkesë për verifikim figure nuk kemi pasur deri tani për personin fjalë. Nëse do të ketë, do të marrim vendimet tona. Nga ana tjetër, demokratët hedhin një sër akuzash mbi projekt buxhetin e 2025-s.